Është viti 25 me radhë që nën Mihane Morina vendos lullet e varri bijës së saj në qires të Skënderajt. Atë i avran forcat serbe brenda shtëpis në 28 shkurt 1998 në masakrën e parë të luftës së fundit në Kosovë. 27 vjeqorë, 7 zanë, shpejnë në dhëmë e kanë mytë. Mas parë që kanë dullë, qikë temë qires. Ju vetëm e bia e saj, por në këtë fshat, Elikoshan, serbët vranë edhe 19 civil të pa armatosur e 4 pjestar të UÇK-s. Ka këthy, ka morë civil, ka prej në rrugë, dë vetëmi në moshku dhe ka prej që kanë baks, që ka morë atë ditë 28 shkurt, i bishromen kënejnë qires, veç që tu shi cigare, vetëm që u kosh shqiptarë. Në këtë përvjetor për homazhet e varezat e të vrarve, erdhen kryeministri Albin Kurti, e kryeparlamentari Glauko Njufca, me ministren Albulena Haxhiu, e pjestar tjerë të qeveris e partis. Pikrish për këtë arsye, edhe lufta e ushtris qërimtarët Kosovës, lufta jonë e lavdishme, e popullit ton, ishte e drejt dhe domosdoshme. Pra ishte luft për të mbrojtur, prej pushtusit dhe okupatorit dhe luft për të mbrojtur popullin ton prej gjenocidit të Serbisë. Shefi i qeverisë tha se forcat policore serbe vranë civilit në shenjë hakmarrjeje, për shkak se UÇK mori hovë në përballje me këto formacione. Djejm edhe krenari për qëndresën e tyre dhe djejm përgjegjësi për drejtësinë për ta. Drejtësi për vajzën e vrarë me fëmijën në bark, po kërkon edhe nën Mihanja. La duhet, mi kalon djole qik, jenë rritë që shenë rritë na përdur të huja,